Tregtarët e dy tregjeve industrial të Durrësit mbeten në pritje të një përgjigje nga qeveria lidhur me barrën e rënd fiskale të ngarkuar nga shteti. Një fakt i tillë bëhet i ditur nga kryetari i Shoqatës së Tregut në Durrës, Myslim Çoka, pas takimit të përfaqësuesve të kësaj shoqate me drejtues të bashkisë dhe drejtorisë rajonale tatimore në Durrës. Problemet që kishim ne i ngritëm edhe një herë aty, pavarësisht ata i dinin, u mirë kuptua me palët dhe na u tha që neve do të kërkojmë përgjigje si bashki dhe si tatim taksa, pasi të kemi negociuar me qeverinë, me Ministrinë e Financave, në kryeminësi, sepse kjo është kompetencë që është vendosur nga lartë për të hequr ose si do qëndrojnë problem. Ne u a tham edhe një robën qartë që ne jemi të vendosur, po nuk kemi në pamundësi për të paguar këtë detyrim që është kaq i lartë. A u la në një afat me ju? Po, afati ishte tani do negociohet, më punën dava muajsh, një muaj gjysë sa të vazhdojmë. Dhe prapë dhe nga ana jonë, ne do i drejtojmë prapë edhe kryeministrit dhe ministrit të financave me një letër, me një ankesë për këtë problem. Dy ditë më parë, tregtarët e dy tregjeve industriale të Durrësit zhvilluan një protest pajisore ku kanë kundërshtuar taksën e lartë të ngarkuar nga shteti. Të trajtuar si biznes i vogël dhe jo si tregtar ambulant, tashmë me paketën e re fiskale të miratuar nga qeveria, tregtarët janë të detyruar të paguajnë taksën vjetore fikse prej 25.000 lekësh të reja, krahas detyrimeve të tjera për sigurimet shoqërore, tarifat vendore apo qiranë e vendit ku ushtrojnë aktivitetin e tyre.